Shumë diskutime, analiza dhe studime janë ngritur mbi trekëndshin e Bermudës, e njohur ndryshe si trekëndshi i djallit. Jam i bindur se kushdo e ka ndeshur të paktën një herë këtë frazë. Mistika e këtij vendi vazhdon të prodhojë debate. Vlen të përmendim se trekëndshi i Bermudës ka gëlltitur anije e aviona, në hapësirë që kjo zonë mbulon. Nuk mungon teoria se graviteti i lartë është shkaku kryesor. Por çfarë mendon Alfred Sacco rreth këtij misteri? Ja shpjegimi i plot që do ju lërë të çuditur. Nga gënjeshtrat, një nga gënjeshtrat e mëdha është trekëndshi i Bermudës që ngjan me këtë. Çfarë është trekëndshi i Bermudës? Në trekëndshin e Bermudës, Shtetet e Bashkuara kanë ngritur një sistem të sofistikuar me raketa dhe godasin firmamentin për ta çarë firmamentin që të dalim nga burgu që ku na ka vendosur kryesi. Dhe kjo është arsyeja pse ata kanë shpikur këtë që të rriqen, shkruhet një vorbull kështu që aty mos kalojnë asani as avion në atë vend. Dhe këta të vazhdojnë eksperimentin sa herë që e shikojnë të nevojshëm.